450 persona preken çdo vit nga sëmundja e tuberkulozit në vendin ton. 16 prej tyre mësohet se kanë humbur jetën gjatë këtij viti. Këto të dhëna janë bërë të ditura nga përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë në ditën botërore të luftës kundër tuberkulozit, sëmundjes infektive që prek mushkërit. Koordinatori i programit kombëtar të tuberkulozit Hasan Afizi deklaroi se zonat verilindore mbeten më problematike për sa i përket përhapjes së sëmundjes infektive. Hafizi u bëri thirrje të prekurve nga kjo sëmundje të mos ndërpresin trajtimin mjekësor, pasi në këtë mënyrë mund të rrezikojnë seriozisht jetën. Zonat më problematike në Shqipëri mbeten zonat verilindore. Kjo ka shumë arsye. Është arsye historike, pasi edhe në të kaluar kanë pas më tepër se sa zona të tjera. Kanë bënë me kushtet e banimit, me mënyrën e jetesës dhe me zonat e afërta. Kjo është një sfidë e veçantë për tuberkulozën, dhe është sfida kryesore. Pasi ka dy të këqija, në qofë se ndërpret mjekimin, i smuri mund të vdesë, në qofë se ndërmer njërë të regullt, i smuri mund të krijojë rezistencë bakteriale. Dhe rezistenca bakteriale në mbarë botën sot është një problem madhor për tuberkulozën, për kontrolin. Për fatë mirë, numri i këtyre pacienteve është i vogël në Shqipëri. Në aktivitetin sensibilizues të organizuar në ditën botërore të luftës kundër tuberkulozit, zëvendës ministri i shëndetësisë Bars Pahia deklaroi se po trajnohet personeli mjekësor për kryerjen e depistimit aktiv për grupet e veçanta të popullsisë, siç janë të burgosurit dhe romët. 24 marsi, si dita botërore e tuberkulozit, na kujton gjithashtu që nuk duhet të ketë vend për vetkënaqësi. Tuberkulozi mbetet një sëmundje infektive që nëse neglizhohet përkeqësohet brenda një kohe të shkurtër. Prandaj, kjo ditë është një ditë për apel dhe për veprime konkrete dhe bën thirrje për një mobilizim politik, angazhim social më të madh në nivel kombëtar. Çdo vit në botë vdesin nga tuberkulozi 1.6 milion njerëz. Kushtet jo të mira të jetesës, si dhe varfëria, janë faktorët kryesorë në përhapjen e kësaj sëmundje.